Mitrushku teli u shua si yll, brenda një qielit vogël, aq sa që mund ketë hapsira drite rrëthimi një burgu apo kampi internimi, i ku i ri, sa pëmbushi 60 vjeç. I shkolluar në disa vende dhe i diplomuar me rezultatet shkëlqyera në ekonomi, por ai ishte më shumë se sa kaq. Ishte shkrimtar, poet dhe përkthyes i talentuar, ishte plot dashuri, plot tëndra dhe ide, ishte njerëzor, tepër njerëzor. Dora e fatit e goditi pa mshirë. Fundja do vdes, kështu i shkruan bashkëshortes. Do shpëtoj, do të shlodhem. Jeta ime ka qenë shumë e turbullt, e ngatërruar. Sa mirë që mbaroi. Vdekja është prehje e madhe, shkëputje nga dhimbje. Po çfarë ndodhi me Mitrushku Teli? Kshja vendosi gurin e Sizifit në shpinë. Në vitet 1934-1942 u bë drejtori Bankës Kombëtare të Bukureshtit. Ishte edhe luftar njëkohësisht. Ai mori pjesë në betejën e Stalingrad. Në përfundim të luftës së dytë botërore u kthye në Shqipëri. U emërua drejtori i drejtorisë qendrore në Bankën e Shtetit Shqiptar. Në gusht të vitit 1946 kundërshtoi me forcë kursin e këmbimit të caktuar nga Shteti Shqiptar mes lekut dhe dinarit jugoslav. Për këtë arsye, më 16 maj të vitit 1947 e arrestuan dhe dënuan si armik të popullit për agitacion e propagandë. Me 5 vite burë dhe u lirua në majtë vitit 29 nga një amnistie përgjithshme. Kohë më vone internua në kënet në Maliki, një nga kapterët e kampit e futi në një krop të thellë për të avarosur së gjallë. Arastësia e shptoj. Në atë gjendje të tronditur, i shkore një poezit të shkurtër bashkëshortes ti. Përse ta lidhësh fatin tëndë me një pafat si unë, kur di se emri më shemb me dhune me përdhunë? Dëshkimet e pamerituara i vuajt i shpirtërisht, dhe pikrisht ato i shkurtuan jetën. Por le të sjellim fjalët e tij në letrën e Lamtumirës, të cilën ia drejton bashkëshortes. E dashur Efterpi, këtë letër, që është ndoshta e fundit, desha ta shkruaj me dorë, por nuk mundem. Sot nuk e kam dorën të sigurt, më dridhe, ti sje këtu, jam vetëm në shtëpi. Mendjen e kam të turbullt nga pagjumësia, nga ëndrat e këqija. Sikur më ndiqnin gjermanët të më vrisnin, iknja me vrap, hyja në gropa e puse, dilja prap. Ata më ndiqnin përsëri. Sikur isha pastaj në Berat, në një sterrë të kalas, pranë kishës, mëtej në firë, kisha shpëtuar nga ndjekjet dhe kërkonja ndonjë shtëpi për të fshehur. Isha i zbathur, isha i zhveshur. Dikush më thirri, qëndro Dimitri, të zum. Më rrethuan, më zun. Dhe po më shpinin të më vrisnin. Unë qeshja, kisha qef të më vrisnin. Dhe ja, u gjënda në burg. Ti e di sa dhimbje tilla kam patur kohët e fund. Shenjat nuk i kam të mira. Tensioni ngrihet e ulet, zemra ngec. Netët të mia janë skëter. Kur të vdes, mos bëni lajmërime nga ato që ngjite në përmure. Vdekja është një ngjarje që i takon atij që vdes. Dhe shtëpisë së tij. Pse ta di bota? Zdua. Nuk do të lajmëroni para varrimit asnjëri, me përjashtim të 5-6 njerëzve më të afërt, për të bërë formalitetet e varrimit dhe varrimit, vetëm kaq. S'kam qejf të mërzit njeri, si kush ka hallet e veta. Dikur, kisha dëshirë të varrose shampo gradec, pranë babait e nënës, ose lartë në gështenja, në Shenëdiel. Tani e kam ndryshuar mendje, varrimi është një ngatres, varrosni këtu, në Tiranë. Gjithë Shqipëri është, nuk dua asnjë shkrim mbi varr. Vetëm një kryq, si babai, gjyshi, si stërgjyshi im. Fëmijët i porosit ta duan vendin dhe gjuhën tonë, gjerë në vuajtje, të mos u shqas zemra kundër Shqipërisë, as kur do të vuajnë pa faj. Atë dhe u shtatë dhe, edhe kur të vret. Mos me qanë, mbahuni. Unë e rojta jetën, mbarova qërë thullin tim. Nuk dua t'ju shohin të tjerët kur t'janë, lotët janë të kotë. U shvdes nuk njallë, unë as që dua t'njallë, as që dua t'a filloj jetën përsëri. Nuk dua njerëz në varrimin tim. Më të shumë ti të vinjë për se hirë, për forë, unë i kam rryrë nga herë varrimet e bujshme, me kalabalok, të përqafoj, dhe të lutem të më falësh, lam të mirë. Ky ishte fundi trishti Mitrushku Teli, shkrimtarit aq të dashur për lexuesit, i cili është ndërthemeluesit të prozës moderne shqiptare, bashkë me Ernest Kolikin. Faleminderit.